Më keni prurë. Po. Një vërtetim nga zoti Sokol Kupi, i cili besoj që na ndjek në këto momente. Po. Dhe që është administrator i fshatit Mullet. Po. Dhe e përshëndesim. Ku thotë që Kliti Kukli është banor i këtij fshati, i kësaj njësie dhe banon, pra ai faktikisht e ka pranuar që banon në banesën e ndërtuar para vitit 90, me numër pasurie 175 21. Tani kjo banesë për të cilën ky zotri thotë që banon zoti Kliti, banon dhe zoti Gazmend, banoni të dy palët, apo jo? Jo, zonjë e dashur. Po pra, po zonjë e dashur, urdhro. Po. Më dëgjo mua, për atë që thotë Sokoli, ajo është ke shtëpia e prindërve të këtij. Po. Ne banojmë me vend tjetër. Ai na ka heq neve nga pjesë fare aty. Gazmendi. Ore zonjë, unë tani kam një vërtetim nga administratori. Po, pra. Ky administratori, si thotë që ju banoni në shtëpi tjetër? Po atjetër ashtu thotë se na ka heq, na ka heq nga kjo pjesë. Ti si mendon ti që i kam bo unë ato? Po kush i boni pra si i Po si kam bo unë ato, me i ka bo ai që i ka bo. Jo unë. Gjeje pra kush e ka bo, gjeje kush e ka bo. Nuk e kam bo unë atë katrahurë, kurrë. Ore gjeje kush e ka bo se kam dy fëmijë, them nuk do t'i lej fëmijët me sherr. Po do ta gjejmë, po ti mos merr super xhiro. Ore i kam fëmijët, po them ai si të thon fëmijët. Si të thon fëmijët se për atë që do shkoj t'ia vej plakë thotë ti hap ti them burgu të hapur. Po fëmijët e mi edhe unë i kam fëmijë me ti, nuk i ke vetëm ti. Si t'i lëmë fëmijët aty të zihen aty me vriten me kushërirët e vet, ë? Po s'do t'i lemi natyrisht edhe unë nuk e pranoj gjë tjetër. Ore ai të thotë që ti nuk banon aty ku banon Gazmendi. Po banon në një shtëpi tjetër. Tani, se do lidhemi dhe me Gazmendin, është e vërtetë që ti je banor tek prindrit apo banor te Gazmendi? Po jo moj zonjë se Dhe këto letra, zotri, dalin nga shteti. Nuk dalin as nga ty, as nga unë, as nga Gazmendi. Unë jam me familjen, por me familjen jam, sepse ai çdo gjë e ka hutë. Kam gjënë e shtrejtë. Çdo gjë e ka hutë te prindrit e Klitit. Po? Kurse aty e ka marrë gjithë për vete, a më kupto? Ai po pra, unë kuptoj që nga Sokol Kupi më ka ardhur ky vërtetim, nga ju, po pra, apo jo? Se atë shtëpi ai e ka legalizu, i ka hutë çdo gjë me emër të vet. Neve jemi sikur s'kemi dalë fare atje. Dhe ti banon në një shtëpi tjetër? Po, tjetër për Sokolin, po, po unë jo, unë banoj këtu ku jam këtu. Atëhere, më fal, pasuria numër 187 36. E llojit truall, me sipërfaqe 230 metër katror, në emër të bashkëpronarëve Gazmend Kukli dhe Rozana Kukli. Pra, juve në këtë truall jetoni. Po, këtu banoj unë, ke kjo, ke kjo numër. Po këtu është Gazmendi dhe Rozana, nuk pra, jeni po ju. Si jemi farë, pra tregoja atij, atij, thuja atij çik. Unë tashi po marr vesh te historisë. O zotri, që në fillim të kësaj rubrike ke thënë vetëm një fjalë. Jam zoti i asaj shpie dhe tani po marr vesh që qenka kjo punë kështu. Po prandaj të kemi pru këtu pra se s'di asgjë. O zotri e ke Gazmend Kukli dhe Rozana Kukli që i përshëndes. Vllain dhe bashkëshorten e tij. A e shikon më, a e sheh si ja ka dhënë grus vet shpinë, të ka qitë ty fishek. A e sheh me po le t'ia japim se nuk ka bir none të moj. Gazmendi si ja ka dhënë grus vet kokë. Pjesën time nuk ka bir none ta mori, jo Gazmend Kukli po asnjeri në botë. Ore i ke hudh fëmijët po them një herë. Ore, a një gjë të çunën e vogël se thotë më ç'ko t'ia vej plakën të them burgu të hapu. Nuk do të ndodhi, do të A e pranon ti këtë gjë mër zotri? Po është e papranueshme. Edhe se edhe fëmija sot nuk duron t'i bërtas njeri nënës vet. Po nuk Po jam unë ajo që kam dal, e kam seriozisht, jam unë ajo që kam dal që kujdes se kemi ligj, mos bëni të tilla gjëna se do shkoni në burg, do t'i them burgu të hapur nuk e lejoj më. Boll, se edhe ky nuk ka qenë i zoti ky. Ky për çdo gjë ulte kokën. Vllezi, vllai për ti se ky ul Jo se s'kam qenë i zoti, po nuk Nuk e qenë i zoti zotri fare, fare. Megjithatë, ti do të bësh kështu si them unë. Unë jam zoti i venit edhe do të bësh si të them unë. Ça do të marr unë? Ashtu, Ti nuk ke punë fare. Ti mbylle sqepin dhe rri urt. Ore, rri me, rri me vllain tat, do të marr kalamajt e ne, le të gëzoj, gëzoj ti me vllain tat. Ore, unë fëmijës themi gjë që nuk e, nuk e preten, që nuk e ka, unë nuk ja jap dot. Kurse, le t'ja, le t'i gëzoj çuni vllait tat ato gjithë ato. Po nuk, o janë të miat, po, pronat e mia, po, po, po të, ta bëj Po kush është prona jote, nuk, nuk e, nuk e gëzon njeri përpara meje. O Kliti, më fal. Pak pjesë e mia, tjerat pastaj. O Kliti, kush është prona tënde mor zotri, se nuk po e kuptojmë tashti. Ore nuk ka fare Një pronë të del te babai, një pronë thua është te Gazmendi. Kush është prona tënde pra? Se janë dy pasuri veç e veç. Unë nuk e kam bo atë atë. Pislik po themi, nuk e kam bo unë atë. Po Unë gjeje tash i mor po e burrë, marr pra vesh. kush i ka Ore, bo, ti që gjeje. s'ke bërë pislik, Po ta të nuk kem e bo dim, unë, unë përgjigjem. ai ta dëgjoj zona atje dhe ky Sokol Kupi, A je i që kush i ka bërë letrat. Sokol Tani, Kupi ta dëgjoj. ke dy pasuri, një e ke llojin truall dhe një llojin arë, që të dyja të dalin në emër të Gazmendit dhe Rozanës. Tani, unë e Unë- kuptoj dhe Gazmendin, Unë- por Rozana pse është futur këtu? Bashkëshortja vet. Pra, është pasuria që keni marrë me 7501-shin? Po, po. Pra, ka qenë dhe gruaja e martuar në atë kohë? Ati i takon i Jo, dëly jo. me 150 metra. Jo, jo. Jo, i dëly me 150 metra i takon ti Gazmendit. Po. Ta di mirë. Po te. ty? Mu, unë po Ty them, sa takon ty? Se mirë Gazmendit e di kemi, po ty sa o takon? dy e gjysë, o tre, tre dëly, nuk e marr mirë Ati, mirë. ati edhe, edhe atje ke, që ka ke pleq, Të them kanë bërë drejtën, dy me 300 që mos metra. të- Tjerë ja kanë heq. I takon dy dyly me gjysë tokë. Po? E, Mos ja them kanë tre. heq, i dyly me 300 metra i kanë lënë atje ke pleq. Edhe, edhe atë ma kalon ke plaku, atje, se nuk është gjallë sot, kërkojnë ndjesë kur e përmend, por e, ke, e kam atje, e kam atje, edhe atë. Ore, një gjë, një gjë, ku e ke shtëpinë atje më tonë? Jo, shpinë me ti Po tokët. pra që- tokën, tu- ku ke tokën? Me- Unë ku punoj? Kam 25 vjet që e punoj e tokë, që e kam mjellë ë, pemë sot, ullishte. Unë punoj aty ke shtëpia ime, ku jam sot, jo atje ke shtëpia. O, dakord, po ku- të thash dhe herë, kur ta morë unë, Mirë, do ma morësh dhe pronën ti. tjetër, pronën Se nuk tjetër po- te babai, kush e ka? Të pronën që thotë Sokol Kupi. Del më me emrit këtij. Po ne Po, nuk pra, po banojmë kush atje. jeton? Jeton Atje kur- kush Ai jeton? vllai, vllai vogël, po them. Ariani. Arian. Po? Ai- Pra ai jeton aty dhe letrat dalin në emër të këtija. Po. A, po kjo s'ka s'ka ku të rrit tashti. Jo, jo, kështu Haxhi, të lutem. Unë besoj letrat e shtetit dhe sigurisht që Sokoli na ndjek në këto momente. Ky vërtetim nuk është i largët, por është i janarit të këtij viti. Po, dhe po. zotria thot që ky banon këtu, në këtë pasuri. Zoja Eni, Tashti, kjo, jo. kjo gjuhë më jo, shëton jo, dhe, jo, dhe më tani- përpara. Kur kam Tani kërku. unë e di të Kjo më janarit jepet, kjo më 25-ës. jepet. O Kliti, më vjen keq. Juve thoni që jam zoti i banesës. I Po kujt normale se banesës, ko- zotri? kam lënë shpirtin Jo, jo, gjithë po jetën duhet t'i time. ndash pra banesat. Se te ke tjetra thua banon vllai vogël. Po ja pra. Te kjo banoj unë me Gazmendin. Ja pra, kam qenë, Gazmendit kam i kanë qenë dalë vite më të parë, tëra në kam emrin e qenë vet vite më dhe i parë, thua gruas ato më mbyllës japin tjetër qupin. gjë. Po tani mbyllës qupin, s'mund t'i thuash gruas ti, se ke 25 vjet. E pra, të lutem. Atëre, Jo, o jo. gjeje ku e ke vendin, ku banon, Jo, Dhe jo. mos i thuaj gruas Ka- të mbyll gojën. Kjo shyqyr që erdhi. Një gjë, ç'a ti them, o, a ka drejt kunati që që rrep gjoksin që thot është shtëpia ime, kjo s'ke punë këtu. Jo, jo, është e vërtetë se i ka tëra në emër të vet. Po pra, ja. Po Pra, qa- është po emri i qa duhet zotris, bëj? Qa Dëgjoje, emri i dëgjoje, zonjës. Qa se duhet nuk bëjmë e se ke mas ditë të jetë? sot. Marr- Ore, dëgjoje mirë se nuk e ke ditë sot e kësaj dite. Kë- Ai ke shtëpinë aty bë. Ore, ç'do i lesh aty në fëmijëve, po se Po do t'i lemi Po fëmijëve ç'do se t'i do lesh me se ja ke lënë gjithë fëmijëve të vëllezërve tuaj. Vllai jot ka ka i vil për për fëmijë. mër. Po do ta marrë Tre se nuk e fëmijë ka- ka tre vila. nuk e merr dot djesën tim asjoni nga ato ta harrojnë. Ja po po them pu- Thua ti, publikisht. thua ti, po me letra ta kanë marrë, o Kliti. S'ka Ore, problem. me letra Ato është letra janë Gazmend. gjithë falso. Ato letra janë falso. Mbushja Jo, mua më mendjen. duket Edhe që qoftë se falso janë po flet vërteta, ti. unë shkoj unë Jo, jo, burg. mua më duket që Shkoj falso unë po flet burg. ti. Qoftë dhe ato po i janë mbron vërteta, ata. ato Jo, të letra. lutem. Zonja Eni, Për këtë. jo, jo, Ore mbushja zotri, mendjen se nuk e unë kam beson, dy nuk e letra beson. këtu. Shkoj unë i Kam pari. të Sokol Kupit dhe të Agjencisë Shtetërore të Kadastrës. Atë e Në kom- asnjërën prej tyre, ti thua te kjo nuk jam, jam te kjo. Po. Këtu është Te ajo, Gazmendi, po. këtu je Te- ti. po, Ti dësh- thua si jam këtu, po tani të lutem. Po në shtete jo, kom pra, marrë, jo. unë se kom bote. Tani, O, Eni, Se kom vetëm bo. zot shtëpie nuk je ti, Unë me se këto kom fjalë që Ah, flet. sa bukur. Po. Tregoje pra ku e ke shtëpinë. Jo, jo, Tregoje vetëm zot çik se nuk e shtëpie s'janë beso. ke ti. Ore nuk e beso. Mirë që erdha ke kjo zonjë që dolën se nuk e as nuk e kishte në mend me lujt prej veni. Fare. Jam u, kë shtëpia është e imja, s'ma lu dot njeri. Ja shikoje, shikoje. Po, A është e vërtet Po nuk e tregoja nuk dhe e një kom Jo, bo jo, unë s'është, atë. ja- ja japi Atë ma dhe s'ta lexoj. përgjegjësia ai që e ka bo. Dëgjoj zonjë. Po ta kem Ore, bo nuk unë ka shkoj unë. përgjegjësi se ky e ka regjistruar. Ky e ka regjistruar, o zotri. Ky është e regjistruar. Kush është përgjegjësia? Ky e ka me emër. Ky e ka, ka me emër. Gazmendi e ka me emër. Gazmend Kukli, Rozana Kukli. Po s'janë vërtet ato Pra, zoja, nuk je janë- as Është e Kliti vërtet, Kukli, nuk është e as vërtet. Lavdije Kukli. Po zoj, po ato E, janë pra, ato më janë fal falso. tash. Pra ti Janë jeton te letra shtëpia e falso ato, vllajt. se nuk ndodh ajo. Në Ore rregull. nuk janë false Në se ka rregull. letrën dorë Atëherë, zonja, a sipas merr tesh, vesh. Ky është dokument i rregullt? Po sigurisht. Po thotë janë falso, thotë, apo Tashi. e kuptova. Tash ashtu do thotë. Bëjmë pak Po publicitet. pse- ne? Po, falso. Bëjmë publicitet.